Хайризи. Чуватје е Хайризи, трепик. Милиони до кадање мене. Не се вонуваш да те англите сдорен да те шутај по трафик. Наш проблем тоа. Ја шо на нова не е, ти на мај. Хайризи. Криот апсир по три на Хайризи, друга на Фонсонте. Хайризи. Во пилите не на Делис, во мрекулијак. Хайризи. Феноменални три на Хайризи. Kukor, Storm Rekulić, dobite Delić i Dirko Tren, Nenad Delić i Basak, kap dobi na Hajrizi në sulm, Hajrizi nuk arin të realizohet, tjetër kërsim në sulm, dhe më në funksionon drilon Hajrizi. Abramovic o deporton, Abramovic nuk arin të realizohet kërse në mbrojtje, Hajrizi pasim me njerë të Fukuan Edwin, që realizohet për 27. Kuqi, top i vjedhur nga Hajrizi, mund të angullish në këtë ras, Hajrizi! Atraktiv, Hajrizi edhe një deportim i tij, por sëri realizon, drilon Hajrizi. Hajrizi, Hajrizi të rriqet, gjuan dhe realizon. Topi vjedhur në pikë për drilon Hajrizi, 12 pikë. Topi vjedhur pasër nga Hajrizi që shkon dhe ngulit për 48. Mekaj, tjetër gabim në organizim të lojës. Hajrizi shënon nga lakur, ky fundi nuk shënon. Nuk ka pin nga beja në anën tjetër, shënon, drilon Hajrizi. Shkoj për të angullitur, topi një alargoj edhe nga dora, por edhe e fauloj kushi. Rapa shpinës, e, ky është. 65-52, Kemp, Moser, Ilir Hajrizi, për tre pik, drilon Hajrizi. Dote Hajrizi, Hajrizi, prap realizo. Topi umbor, kontrësori më shpeti si Gal Prishtinës, do shënoj pik të leta. Ajti Luan, Welly Kemp, që është jashtë zakonshëm në fazën defanzive dhe Hajrizi do shkoj për tjetër gulitje. Gulitje e dyte, drilon Hajrizi, pik është një krybova. E gjenë të lirë Deli, shojnë pasimet mjaftë mira, Lëviz Dovi shumë mirë. Gjevari Heinz, edhe një mundësi për qënuar për 3 pikë për Moser, për sërit është tonë Moser. Njeri shpejti, Sigal Prishtinës me top të gjatë, Hajrizi, gjua për 3 dhe rallis. Kemp do të ketë për sëri, aksion me pikë për Sigal Prishtinën dhe prap letë, prap me kundërshullë. E kam të vështirë të kthehen në mbrojtje lojtarët e Trepçës kur janë të lodhur.